Deklaratat e ambasadorit amerikan në Prishtinë hove njëherë se kufiri i Kosovës është në veri të Mitrovicës, së bashku me thirrjen për listën serbe që të luajë rol si parti politike në Kosovën e Pavarur. U prit me indignat nga drejtori i zyrës për Kosovën e qeverinë e Serbisë Petar Petković. Ne e dim shumë mirë ambasadorë amerikan se ku janë kufit me Kosovën. Ato janë kufit e Serbisë në përputhje me kartën e OKB-s dhe rezolutën 1244 dhe lista serbe është zëri i popullit serb që mbron interesat kombëtar të popullit të tyre për Kosovën dhe jo ambasadat e huaja, tha Petković. Mendoj se ato e din që Amerika e konsideron Kosovën një shtet të pavarur dhe demokratik që nga viti 2008 dhe se ne punojmë me listën serbska, e cila është partia opozitare në qeverinë e Kosovës. Si dhe me partitë e tjera në qeverinë e Kosovës, ne hedhim poshtë çdo sugjerim se Kosova nuk është një shtet i pavarur. Dhe kjo përfshin edhe veriun e Kosovës, tha Hovenjer, i cili dhe theksoi se dihet saktësisht se ku është kufiri me Serbinë, pra se është në veri të Mitrovicës.